Goditet një tjetër rast i kultivimi të bimëve narkotike në Puk. Policia ka zgjësuar 198 bimve fidan kanabis sativa dhe e shpalur në kërkim një shtetas, dërsa është proceduar penalisht kërë i fshatit karm, administratori i njësis administrative luft qëret dhe inspektori i shërbimit pyjor. Kështu nga shërbimet e komisariatit puk në fshatin karme e përme, njësi administrative luft qëret në një zonë të pulzuar të hapur, gjatë kontrolit të teritorit u gjetën të kultivuar dhe u asgjësuan në tre parcela, 88 bim narkotike kanabis sativa dhe 110 kubik fidan bim narkotike kanabis sativa. Për këtë rast u bë shpallja në kërkim dhe po punohet për kapjen e shtetasit me iniciale LG, 27 vjeç banues në Shkodër, gjithashtu u procedua në gjendje të lirë për veprën penale të shpërdorimit të detyrës, parashikuar nga neni 248 i Kodit Penal shtetasit, Fëmt 52 vjeç banues në fshatin Karm, me detyr kryeplak i fshatit Në fë 58 vjeq banues në fshatin Këqirë, njësi administrative luft ret, me detyr administratori njësis dhe AD 52 vjeq banues në fshatin Gomsi të pukës me detyr inspektori shërbimit i shërbimit pëjori kësaj bashkije.